çfarë bën gruaja kurse ka furrin në shtëpi? Çfarë bën gruaja kurse ka furrin në shtëpi? Mira, mira. Sa? Stop. Hajde, sano. Çfarë bën gruaja kurse ka furrin në shtëpi? Oh, çfarë bën gruaja? Hajde, sano. Sano, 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 sano. Ej, Marina. Doni sallo për fotavën? Sallo shumë mirë. O shetë si bëllurit? Fulmoni. A doni Shamira? O, më bërë se ti Shamira. Shamira në Burgu pra, shumë të mira. I ndroj me bëllgur. Shumë mirë. Unë jam faktori mërë që të dojë. Fulmoni. Aleksej! Tante latë që disë nga Luxemburgu. Tante latë që disë nga Luxemburgu. Tantelat qëndisura nga Luksemburgu. Tantelat qëndisura nga Luksemburgu. Tantelat qëndisura nga Luksemburgu. Po këmbana të shisni? A ka blerës për të? Tu i malkuar! I malkuar qoshti. Ajde, sana! Sana, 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 sana! Ah,
Imam. Po vjen inxhinier Sabellini. Ne ati tani do t'i vjedhim pare dhe ai do ta ankohet për fatin ton të zi. Tunja dieta murra, tunja dieta jashtë. Tunja dieta murra, nam t'u mirë. Tunja dieta inxhinier. Mirë, brava. Tunja dieta. Si veni? Keq, ashtu si ti. Ju banoni në pallat, ndërsa ne jetojmë kazanin e asfaltit. Për shpejti do t'vit jetoj edhe unë atje. Kur t'vinit banonit e kne, flasim bashkë. Keni shitur shumë? Nuk e di, nuk i nëmërovë. O, e bëjmë bashkë logarin. Ku di ti t'bësh logarin? Unë në gjimnaz kam qëni pari në aritmetik. Djema, hajde t'vimi në t'vjeskoj edhe tam në kaçamak. Tunja tjeta murga, tunja tjeta dashë. Tunja tjeta murga. Na, më Enriku! Sa ishe të do kupë? 750.000. 750.000? Kjo është vjellje. E për shfaj meri që do të tolla për një kuku? Në të pëlqen meri, në së të pëlqen leri. Hajde kukla! Më pëlqen, po. Hajde, thuj pason lëku në fundit, sa ishe? 750.000. Mi e për 375.000. Në qofë se të të përnisha ka shkonin punën tuaj. Kurse unë nuk kam qefa së pak. Po t'japi gjysë milioni. Tu e ta kuptosh dhe ti vetë se nuk po shetë në kalë. Unë nuk e kuptoj edhe prandaj edhe ti në qofë se nuk e kuptoj. Amin. Oj! Se zhubra vit me ato tuar që mi kërë në. Saj lopat! Mirë. Zgjidha të më të madhëra. Si pas peshe si blini. Asë e mërë vesh njeri ju mërmi që se i pagun gjithë të pare. Na, ma Enriku. Ja. Ma së kërkën të mjapësht të shtremaluqene. Ua, sa budala që është kjo. Po pse e shtremaluqe është kjo? Po kjo kështu e ka shtrejnë e tyrës. Deri sa i shetë pa bërë zbritje, edhe malin e duat klasit parë. Ja, këtë du. Që do një kukëve? A, shto. Duat ja shpije vajzës. Ka marrë nga fronti me leje, kufisuare, do t'i shpije vajzës një kukur. Krepses që furit varëzik, shmet fabrikës dhe apshin. Po ti, sa ishet shkepset? Me qëmim të zakonqë. Ndizen? Unë nuk i beshtroj kur në njerëzit. Se që didhës, mërë mikë? Unë mërë mbleva e co buk, e kafshova dhe ha, ishte e idhë. Ja ola i qenit, edhe qenë nuk e angri. Në që ofse mi shet me garanci, do t'jap gjitha të t'holla. Mërë atjem shatimi keq për gjithshka, keq për drite, po... Por ama jemi pasur, e? Jetoj me qindra mirës i veshka në mes djamit. Ashtë. Kini luftuar shumë? Mas luftës imperialiste ka marrë pjesë në luftën civile. Shumë pak pas ki fituar, mërështar, shumë pak. Një kuku dhe një kute shkrepse. Si të qovë dhuratësht? Po tre njëri u të bisedoj me të eshtë rezik, këti i ki trenim. A din sa është ora? Nuk e di. Ore të Kremlini tani nuk punoj. Si kështu mos janë prishur gjë? Po more vëlla, po. Oret kryesore të shtetit janë prishur. Po heshtin oret e Kremlinit. Pa ajde, ajde u dhe marë, mërë ushtarë. Shko shper kukle në shtëpi. Muas ma hel do të more mi kjo, jam regjur me këto gjera. A di se për fjallë të tila ti meriton të hash plumin kokës? Mos pa ndehni se me këte do të përmirësohet gjemja. Jo, nuk do të përmirësohet. Mërë, nuk di të përmirësohet ose jo. Po di një gjë se nuk do t'ishe keq që ta hani plumin kokës. Hajë ty nga tjetër se s'kam kohë mere me ty. Shkrepses qufurit pa rrezikëve të fabrikës. Shkrepset fabrikës dhapshin. Shkrepset para luftës të fabrikës dhapshin. Shkrepses qufurit pa rrezikëve të fabrikës dhapshin. Shkrepse zonjë e nëruar. Oret e Kremlinit po heshtë. Qfar me noni ju për këte? Edhe sa hati imra nga komodina dhe mu prish, nuk di ku ta dërgoj për ta ndrejshur. Falni për thatë një buta dhe dhek. Aha! Në qovë se ju jeni më të menshur, atere mos bisedoni me ne buta dhejt. Ajde kukla! Kukla! Shkrepse të fabrikës dhapshin. Shkrepse... O shqitë si bolgurit. Ordoni që gjithë. Në qoftë se do të prishe jora male kishë veç të ministrit në Londër, qëfar të të mënon të anglezit? Nuk i di.
Anglezi do të mënon të Anglia kish marë fund. Po, zërë, zërë, zërë. Ky është paroksizmi zemrës, o shqits i polgurit. Ju shkel gjesë, kërë bisedat e tila. Shkoni mami në shpije, vizitoni me gruan tuaj. Në qofë se t'ka marë mali për policia, andej është rruga, kurse ne nuk duam as pak të shkojmë andit. Pse zemrove ushtari në mes të rrugës? Pse i bëni agitacion kundër Kremlinit mështerive të mi? A, në qofë se ju jeni kundra, atëhere shkoni në Krime, të Vrangeli. Ju s'jeni një spekulantin dërë shumë sovjetik. Unë ju qërtoj dhe ju heshtni, mba një krenar, ja, ku na dolin e Krishti pa bostuj. Unë flasë ato që menoj dhe ju kini frikë. Po sigurisht që kina frikë, ekscelencë. Për gjënat e tila të qënë me pastrojnë e vajtore. Shkrepse të para luftës të fabrikës dhapshin. Shkrepse të fabrikës dhapshin. Shkrepse të para luftës të fabrikës dhapshin. Rykje të arta. Shkrepse të fabrikës dhapshin. Shkrepse. Ju bështroj e theme vete se të zjarë të madhë keni zemrën të ujtë. Më falni, por me priftrin nuk kam patur dhe bej. Mos binin nga bime, miku im. Ja ku i bën pluhur dhe përftrinjt. E gjithdulli. Nuk më pëlqen të bisedoj as pak me ju. Shkrepse të fabrikës lapshin. Ju s'keni breg se ku të dikni. Do të mbytin në tëj, dashku zëtni. Ja ku ju them edhe njëherë se me përftri dhe batakqi, nuk më pëlqen të kemë pun. Ju jeni treq, treq. Pa i këni që këtej, batakqi i regjur. Batakqiu, shën batakqiu. Shpërni, po më thënë. Hajvan zgjebarak! A, te kukla! Ajde, me sana! Ajde, sana! Ajde, sana! Heshti! Heshti! Ushtarët! A man më ndihmoni se ka stavët! Shkrepse të stufurit parëzikshme të fabrikës dhapshin. Shkrepse të fabrikës dhapshin. Shkrepse të stufurit parëzikshme të fabrikës dhapshin. Shkrepse të stufurit parëzikshme të fabrikës dhapshin. Shkrepse stufurit. Anton Ivanić, shko në shtëpi. Unë jetoj në rrugë. Kush të detyron të jetosh në rrugë? Kush të nxjerr nga shtëpia të jetosh në rrugë? Askush. Pushteti sovjetik. Unë këtë nuk e kuptoj. Do të bisedoj më atëherë kur mendja jote do të kuptoj më shumë. Por, dëgjo këtu.
Kim Hamien, lëruje ca më shumë vajzën, sepse mua nuk ka nevojë të mësoj njëri. Masha jonë tani e shëritur. Ajo ka filluar të jetojnë liri. Po, ketë drejt. Dile nuk do të habite mas pak në qofë se një ditë vajza jonë do bëhet një rrugaqe. Si s'ke frik nga Perëndia, Anton Ivanić, kur thua këto fjalë? Ti flet kështu për mashën tonë? Para një ore vajza jute u fut në hotelin Metropolit së bashkut me një djalë. Metropolit tani s'është në hotel. Ati është shtëpia e dytë e Sovjetëve. Unë nuk di që është shtëpia e dytë e Sovjetëve. Metropoli është hotel. Dhe vajza jute u fut brenda në këtë hotel së bashkut me një djalë e pash me sytë e mi. Ti e buri im. Ndam. Për fjalë të këtilla për mashën, mos kuzo të më thuash. Unë po të them kështu. Në qoftë se brenda 3 ditë, zotëria ti nuk vjen në shtëpi time të takohet me mua, unë do të marrë masa. Mirë. Po fillojmë të bëjmë një jetë të rëndë dhe të vështirë, Anton Ivanić. Tani, e të Rusia po bën një jetë të fillur dhe të vështirë. Eja në shtëpi. Të kanë grirë duart. Asë në mëngjes nuk e vëndje në gojë. Hajde të shkojnë. Shko tani, shko. Ti e di se unë kur nuk arë mëngjes. Shko tani. Sa keqë po jetojmë. Shkrepse. Shkrepse si u furit pa rëzikshme të fabrikës vapshin. Shkrepset para luftës të fabrikës lapshin. Shkrepset si ufurit para rëzikshme të fabrikës lapshin. Shkrepset fabrikës lapshin. Shkrepset si ufurit para rëzikshme të fabrikës lapshin. Shkrepset. Ribakov, përse e mbyllë derën? E mbyllë që të mos hyjë njeri. S'është e vërtet. Hapeni derën, dua të shkoj. Nuk e hap. Po e merrni me mend se ç'po bëni? Sa keq ju si ndonjë hajdut e mbyllë derën dhe e fshehet kyçin. Ju buzëqeshni në një mënyrë shumë të shëmtuar, ju siguroj. Dua të shkoj, dëgjoni apo jo? Dëgjoj. Po atëre? Nuk e hap derën. Do idhem nga dritarja. Hidhuni. Kjo sili e poshtë rruga hi e pikrish njërzve si ju. Në qovë se të kjo vjen një vajzë si pas mendimi tua, gjëja e parë që duhet bërë është që të mbyllësh derën. Kjo nuk është sili e poshtë. Shumë e poshtë. Për kundrazi. Sili e ndyrë. Ka mendosur të bisedoj me ju. Me derë të mbyllur? Si të bëjë ndryshe. Edhe më shkruani në ato letra se më dashuroni. Po thamë në ju shdo e të bëjun. Sa herë kam dashur të bisedoj me ju dhe ju më keni përshëndetur me tali duke thënë do të ashini se është e kotë. Provoni, dini do të ashini se është e kotë. Do me thënë se kjo është një gratskë. Po, shumë e drejt, një gratskë. Ulluni. Ribakov, po më kërsenoni? Ulluni! Nuk ullem! A që më bënë mua, që ndroni në këmë gjërnesë në mëngjes, po të doni. Që do të thotë kjo gjërnesë në mëngjes? Po, gjërnesë në mëngjes, do me thënë gjërnesë në mëngjes. Ribakov. Ose jeni gjej pirë? Mjaft keni lojtu me mua dhe jeni talu Maria Antonovna. Unë nuk jam lojë në duar tuaj, por njeri si ju. Ju keni një kulturë më të lartë se time. Edhe edukata që keni marju nuk mund të krahasohet as pak me edukatën time. Por unë nuk mund të kuptoj për çfarë syje silleni në mënyrë kaq të vrazhë dhe kaq të egër me mua. Mirë pra, si silleni ju me mua, ashtu do të sillem edhe unë me ju. Nuk keni për të dalë nga kjo dhomë dhe pikë. Mirë atëherë. Flisni. Po ç'të them, unë t'i kam thënë të gjitha. Jo, ju doni të flisni, urdhëroni flisni se po ju dëgjoj. Por nuk është mirë kështu Maria Antonovna, nuk është mirë kështu. Po ju lutem për të qindën herë. Mos më thrisni më Maria Antonovna. Unë ju kam lejuar me kohë më quani Masha. Masha. Mashenka. Që të them, Masha, unë s'kam që të them, ti kam thënë të gjitha me kohë. I dashur i bako.
Unë s'kam për të qënë kur gruaja juaj. Përse, Masha? S'kam për të qënë dhe pikë. Po kjo nuk është një përgjigje, kështu nuk flet njeriu. Kjo është përgjigje e saktë dhe fundit. Po si është e mundur thoni fjalë të tilla duke pasur një fytyrë kaq të bukur? Si ka mundësi që njeriu të ketë sy kaq të bukur dhe kaq të ëmbël, kur refuzon diçka tjetër? Mos vall, ka me të vërtet vajza, ëmbëlsia dhe bukuria e cilave nuk u përshtaten as pak ndjenjave dhe dëshirave tyre të fshehta. E bukur si angjëll i qieve, e keqja si demoni pa besë. O Perëndi, po pse nuk e dini? Po sigurisht që unë jam demon, jam e pa besë dhe e keqja. Pse jeni kaq e gëzuar, Masha? Ju jeni heroj luftës civile. Turp. A, e kuptova. Si pas mendimi tuaj, heroj luftës civile s'është njeri, e? Jo, nuk thash ashtu. Po, ju dëgjoj, këtu Ribakov. Si urdhron? I thoni Vladimir Iliçit se porosia u krye. Po, mirë. Si urdhron? E shikoni Ribakov se në çkora jetoj. Ju shkoni tek Lenini. Nuk thoni të drejtën, Maria. Po nuk thoni të drejtën, Masha. Ne nuk jemi puritan. Ku e keni dëgjuar këtë fjalë? Nuk lexojmë kot nga pak në mbrëmje dhon. Çfarë keni lexuar mbrëm për shembull? Mbrëm një roj kolson. Po di. Letra nga larg. Sasha. A doni t'ju lëzoj unë se çfarë duhet lexoni? Mashenka. Ullu një qofta dhe një minuti, duta. Hape një dire. Nuk e hape. Po nuk është mirë kështu, Ribakov, ju më poshtroni. Po është mirë të talësh me tjetërin, Masha. Po nuk po talë me ju. Për deri sa të mos më jepni një përgjigje të sinqertë dhe të ndershme, nuk keni për të dalë nga kjo dhomë 3 ditë 3 net. Unë e thash atë që kisha për të thënë. Kjo nuk është një përgjigje. Sepse nuk ju pëlqen. Jo, sepse nuk më pëlqen. Tjetër përgjigje s'ka. Uluni. Po ulem. Shumë mirë. Ju lutem pini më pak duhan. Më falni, Masha. Hapeni dritaren. Më falni. Se ti mua më le, por më vjen keq, se bota flasinë. Pse nuk e shtini armën në punë? Merreni revolverin, friksomni. Unë nuk friksoj asnjëri. Një shefi një shoqes time e detyroi që të martoj me të brenda 3 ditësh. Në qoftë se nuk martoj, ajo bashkë me familjen e saj do të internoheshin si borgjes. Pak si të poshtë duhen pushkatuar. Po çfarë ju dallon juve nga ata? Po më dallojnë shumë gjëra. Çfarë? Unë ju dashuroj, Masha. Si? Po ju dashuroj, ju e dini fare mirë këtë. Mos guxoni të më flisni më për dashurinë tuaj. Më vjen e veritje kur e dëgjoj këtë fjalë nga ju. Ju vjen e veritje? Po. Kjo është një përgjigje vërtet. Një përgjigje sinqertë dhe ndershme. Shkoni. Se ju erdhi këtu? Të
pak të në kështu më të flasë një riu, shkoni! Ribakov, që do me thënë shkoni? Shkoni! Mund hy? Mama, si erdhe këtu? Duke hyrë në shpinë e Sovjetëve, pyeta se ku banon qytetari Ribakov. Po pse erdhe? Më lejoni ty? Po po, urdhroni, urdhroni, urdhroni. Ty një tjetër djalosh. Ja, shikoni vjehrën që do të keni. Çfarë këto që thua? Nga ti i kam dëgjuar gjitha këto. Ti nuk di asgjë. Atëherë si do të ishe mundur ardhja ime këtu? A sa bukur. Shumë bukur djalosh. Banokeni në një dhomë me të vërtet shumë të bukur. Oh, po që janë gjithë këto letra dhe gjithë këto gazeta? I keni lexuar dhe prapi keni hedhur? Nuk është mirë. E di që ju e quajnë Aleksandër, po emrin e babait ju lutem? Mihajlovic. Mihajlovic. Edhe mua Mihajlovna më thonë. Lidia Mihajlovna. Aleksandër Mihajlovic. Unë i di të gjitha. Kurse unë nuk di asgjë. Mama, të lutem shumë, mos thuaj asgjë. Nuk do të them asgjë. Juve, djalosh, do të kishit bërë mirë të kishit ardhur me kohë në shpinë tonë. Nuk më kaftuar njëri, prandaj. Unë nuk e di një gjë të tillë. Vetëm ju duhet kishit gjetur rastin, të kishit gjetur mundësinë dhe të kishit ardhur me kohë në shpinë tonë. Mashenka, Anton Ivanić të ka parë duke hyrë në këtë shtëpi bashkë me Aleksandër Mihajlovicin. Jo, s'është e mundur. Atëherë si do t'ishe mundur ardhja ime këtu? O, perëndi, por çta? Mashenka, duhet të shkojmë shpejt në shtëpi. Rrugës do të tregoj se për çka ngul këmbë baba yt. Kurse juve djalosh, ju presim të vini në shtëpinë tonë të shtunën brëma në orën 7. Miru pafsh. Miru pafsh. Dhomën e keni të bukur, po me gjitha të nuk e bani mirë. Mashenka, shkoj. Mashenka, si t'ja bëj? Bëni si të doni. Shihet e të tërë. Në shokë. Jojo, ti si e shokë. Jam të janë shokë, do më tonë se janë shokë. Nalë! E jam dalë. Qutno, qutno, qutno! Ti si e nga tanë. Po e kujtëm. Je i huaj. Nga gojat pushka flakë se mund të më vrasë. Po sigurisht shqit vret kjo. Po pëse kërkon të më vrasë? Po ku shqit jetë? Po njeri janë. Nga nga vjen? Nga Moska. Nga Moska? E. Duart lërë? Ej. Po kë është nga tanë të mërë. A shoku Ribakov! Vecë si nga bënë e këtë proqë të marka zanëp. Kjo është marinari ushtëris, ka ardhë bashkë me Vladimir Iliçin. E po ja që qenë nge shokë mërë vla, po ty më smetë të qefi, e? Jo, nuk më mbetë të qefi me ty, jo. E, smetë të qefi, po ja që turfullon se. Po si të mos turfulloj, kur ti kërkon të më vrasë. Ashtu është puna, sepse atë që kapë, më sëtë qonë. Kështë unë jam... Jam roje, jam njëri i shtetit. Qudo, unë po i bje rotove t'i hapsit tu, ha? E, këtë, kërjo. Ku është Iliçi? Ka shkuar Iliçen. Vetëm? Mosë pa marak, mosë pa marak. Kemi vuru e rrëthë për qak. Ullu, ullu. Tani do të në bëndë qaj.
vetëm se qaj im, ashtë i banë për i karota shë drejtë që disë e se manja. Eh, majko, që s'kja zja për i gjanët. As qaj, as shëtjer, as vajgurit, as... Po ti pse anko është? Pse nuk e di unë këtë? Ribakov, mos ka nolë në i gjansan atje në Moskë. Qëfar me i gjësen? Po, i krysh di qëka kështu si... Nuk e di, po... Për mendimin tim s'ka ndodhur asgjë. Po ti pse pyet? Ashtu. Pse shoku Lenin erdhi si me nushëm? Nuk e di. Gjithë rrugës ai më foli për fshatin. Për fshatin? Për Rusin. Të them të drejtën, kur në jetën time nuk kam dëgjuar një gjë të tillë. Sa mos ke shumë që kjo arën këtë botë ti. Kam 26 vjetë, si s'kam. E mos qesh. Kam luftuar, kam shuar nga Orioli gjenë Kaukazën e Rusis. Pse ti ti menduar i liqë që në? Qaj u bë gati? Gati. Shko lajmërojnë që ki liqën me kujdesën? Ne dënë, shko thire vetë. Unë shkove e herë, për s'më majtë të atrasë. E po është nga largë, ishte ullur me një gurë ose cungë se di, rritë kruspull dhe veshtron të bregun. Nofta atë minutë kush e di qëfar planës bla bandaj, e na bëda dhe se kuptojmë këtë zjanë, po dumë të thrasë për pi qaj. Mirë, bre, letë presim. Zavale? Po. E zavale në këtë kohë e të fjetë në prekasohet dhe tyre. Po më kryes partoj shtë e zavale që rinë në majtë të degve. Aja. Tila shtë e zavale s'ka në ka rinë në dorë. Gjynë që s'ka. E po do të knoqe me një ato që kemi. Me një dorë këtë që ka gjera për rëvinsonë. Kurse yja. Yjet janë ashtu si qishin. E pa kuptushme ka punë e përjetësis. Unë mendoj se ka ardhë koha të martohesh, Marë Aleksandrë. Po sigurisht i ka ardhur Tion Ivanovic. Herë më pytë për shtej zëvallët, herë veshtër në qilin. Hajde mas pashve, se do të martohemi i shtej zëvallët mirë fërë. O, unë e kam timën. E ke, për jashtë je i tërbulluar. Tion Ivanovic, kam rënë në dashuri Tion Ivanovic. Ta qaj halë, Marë Aleksandrë. Dhe me thonë se dhe marinari hero, rranë kanë dashuri. Shikja, unë njohë mirë ata moskovitet, ata si shtërëndot kolajti. Jo, nuk duhet të merëm në qafas unë, brate. Ashtu, thëmë e lunë, nuk duhet të jeshë ndrojtur. Në dashuri frigat prish punë, sin luftë. Kush ka frik, merë në qafë. Frigat jetë ajo, ti ka përdisu para saj. Dijo, të flasë seriosishtë, mos e thuash në një Vladimir Iliçit. Pse ke frik, ha? Po jo, frik nuk kam frik. Ke frik. Pusho Ribakov, dëgjoj hapat e ti. Ai vetë po vjen. Dhe nëzirë jashtë. Unë se marrë veshë përse i punit që të me të brënda, është mbushur dhoma e rëzift. Do na vinë gjatarë dhe do na i vinë shpinë krejtë në mujë. Ajde juve, shpetë një furë. Jo, upëm bëj furë, ju thashë.
Edim. A, edim tot. Mbi fur dhe mos lëvizni asa nese. Hajde, qoni. Për shumë vjet, Ana Vlasjevna, për shumë vjet. A, për shumë vjet, mare Kazana, për shumë vjet, për shumë vjet. Erra të lajmëroj se në këte minut, vjen Vladimir Iliqi. O, përëndje, mame. Hë? Shko. Ku? Gjeri kamanës. Kamanës? Dal. Hëmq. Liza. Hëmë, Liza. Liza, qka? Urdro, hajde, të me vajzë. Pse unë vetë kohë në kotë, më thuaj, përse duhet i bje Kazanoku kamanës? E, fol. Romanovi dha urdhër që Kazanoku do t'i biri këmbanës në rast festë. E, po, ashtu? Po. Në, Kazanoku, hajde këtu. Në, ai do t'i biri me forcë. A, dëgjoj njërë. Dëgjoj këtu. Në kamban t'i e shiqet. Ne do dërgojmë Stefan. Kur Stefoja do lëvizi i shkopin nga rruga, dëgjoj këtu, ti atere do t'i bjesh kambanës. Edhe dëgjoj këtu, në kamban t'i esh i qetë si në meshën e mëngjezit. Jo ashtu si e ke zakon t'i danga bërdanga. Ose është nevojët mësoni juve se si t'i bje kambanës unë. E din vetë Kazanoku se si t'i bje kambanës për shokun Lenin. E di unë atë, o, oh, o. Po juve, t'ju thash për një top. Hajde, shpejt për top. Por deri në mirë janë, pësi. Po si do t'i dëdalim për para një miku të nderuar që na vjen sot në shpi, ashtu si janë ata pisët dhe të grisur? Na qecët, edhe në zirat shtres. Me lullë. Atë që kemi. Po ju allak. Që më plasë të shpirë, më plasë. Në bifur, në tasë dhe më të bifë një asandeja të se. Hajde, hajde të jemë ogla. Po e tim, e tim. Më plasë të zëtë. Juse, ta vështrojmë kura isë nga shikon? More ta skujt prapanicë me ripun, ta shkëre ta shoshti. Po pse i pshinit bifurnën? E moj, Lizoçka, e moj, vajzë, po janë pisë të thash. Desha ti veshja ndo një robë të pastrënën, po nuk pata kotë. E moj, vajzë, se unë ditë kohën kotë. Nën, po vinë! Kushe, kush? Babaj me Leninin. Vetëm? Vetëm, më mirë t'ju bë kështu fshatarët se ka njohur. Ec, Lizoçka, për çdo gjë t'jesh gata. Ec. Na, Lizoçka, fustani rregullohen që këtë shkret. Kjo është pjaka ime, Ana Vlasjevna. Tu në gjatë jetë, Ani. Edhe kjo është nusa Liza. Mirë më ngjesi. Si dollet me gjallë? Jo mirë. Neve jemi gjahtar t'ilë që për i gjysëm kilo shpeni, hargjojmë gjysëm kilo barut. Po pse t'ja hellën vetës fajnë në kod Vladimiris? Gjithë fajnë e pat mjegulla. Kur njëtën time s'kam pa i mjegull t'ilë, e mulloj token për si velo. Qeshte e thendër atje? Dili jashtë. E, dyqen keni e? Mirë, atëherë zbristi që këti. Gjyshe, zbresim? Zbritni. Janë pisë. Ska që. E si e ke emrin ti? Stefo. E pse Stefo dhe jo Stefan? Po edhe Stefo dhe Stefan. E një këtu. Edhe Stefo, edhe Stefan. Po ti? Ata e qunë Marusin. Dale, për qërëci përgjigjesh ti për te. Ajo ka frikë. Si, ke frikë nga unë? Jo, frikë s'ke, por mbi furu fshehe, e? Na fshehe në ti mos në shihë të Lenini. A, ashtu, ja tjerë ku erdi Lenini. Ku është? Ja, këtu të kështë. Po si, ti nuk je Lenini. Po kush jam unë? Ti je një hua që ke ardhë mikë të këne. E, si është Lenini? Vështojnë portret dhe e kupton se si është. Ky zotni që mbahet rën dhe duket pak si ngrësur, ky nuk i ngjan as pak Leninit vërtet. Po si, mos i ngjan ti val? I ngjaj, po si? Ti si ngjan as fare, kurse i ati është Lenini vërtet, që kurse është fotografi e ti. I vërteti jam unë dhe jo ai atje. Ai është? Jo, unë jam. Jo, në lëri ta sqarojmë ne këtë punë. Unë them se i vërteti jam unë. E dhe me bastë? Mirë, e venë.
Me çfarë? Me çfarë ti kush? Me i kokër sheqer. Mirë, me i kokër sheqer. Po tani? Po tani se? Sinjan, aspak. Po tani? Lenini, vërtet. Ku ta gjej kokrë në sheqeri? A, atë se di unë. Gjushe, shkoj shpejt e i mërë. Shko, me ditë Marusja. Po pse iku shtu, pse iku, e? Eh? Esh për mi gjallë, nuk i rjet në një vend. Sa i gjallë që është, e? Eh? Gjëna që është shumë i përgledur. Ska gje, ska gje. Edhe unë në moshën e ti kam qenë shumë i gjallë. Bile thonë se kam qenë dhe i përkvelur. Fëmijët janë çuditshëm. Njeri ju nuk e din se çfarë kanë mendje dhe s'din se si duhet sillemi me ta. Kemi pak zotësi për këtë gjë, kurse tani neve duhet kemi shumë zotësi. Pa zotësi ne s'kemi si të bëjmë. Një kandil. Një kandil i vërtet i kohrave të kaluara. A është mundur të dini se si nizet kandili, Vladimirinic? Po, po, e di, por a ju qëllon që ta nizdi shpesh këte kandil? Po, kurse ne apin vëjguri këte nizim. Kërcet, po më mirë me te se sa të rinë nërësir. Vërtet, ashtu është. Kjo është djali im Ramoni, kryetar këshillit e tjera, tjera. Tu në gjatë jetën i shokun kryetar. Që keni atës? Këtu janë plaçkat e teatri. Interesant, që janë këto plaçkat teatri? Mund t'i shojmë? Po si. Një cilindrë që janë ka, prej atlasi. Shtu do me thënë juve të paskini një teatr. Po, prolet kult. Qëfar do në thotë prolet kult? Po, të them të drejten asu nuk e disesh do me thënë. Po, si të them, kultura proletare. E ku e keni gjetur këtë cilindër? E kemi blerë në Moskë. Rolin e kuj do të losni? Rolin e një bankieri. Ashtë e fështirë të losni rolin e një bankieri? Jo dhe aqë. Kurse unë për vetën time s'do ta los një atë do të kur. E taksirat, Vladimirinic, taksirat e mau. Qëfar taksiratit? Ma erdi nga ushtëria si zilt njërës të tjerë dhe hop, zurit dalë në skenë. Fmit për rritën e babaj në u bon artist. Po shumë mirë që u bë artist. Ja unë për shemë, unë s'jam i zoti ta luaj rolin e një bankieri. Kurse aj, mund ta luaj këtë rol. Unë edhe ti shoku Çudnovi, jemi njërës të modës vjetër. Shkoma të Ne mentatit, e të birit, e të shpirtit, qenjt ashtu kjo. Si, si, si. A, jo, jo, stasha, si, asgjë, stasha. Unë jam Pandelej Kazanoku. A që i bje kampanës dhe pompjeri fshatit. Më s'kini frikë, se nuk ju tërpërjo. Nuk ju kujtohet që kemi shkuar me skipër me spillut për gjuti? A, po, po, më kujtohet, si e një shohën. E pati, kujtohet, i kujtohet. Jemi të gëzuar, i gjithë populli është të gëzuar. Tani do t'i bje kampanës, jo është tu si mas zakonit jo, por do t'i bje me gjithë tje. Nere kapelën. Nere kapelën, ne. Më falin. Shpati që i shtoj pështu, e? Është njeri fjeshti, pa djallëzua. Më lejoni, Vladimir Iliç, më lejoni, Shoku Lenin, t'ju lutem që të merni pjesë në mitingun tonë. Ju lutem, të pini një gotë çaj me prolet kuq. A, jo, jo, sa për çaj, urdhroni këtu tek ne. Ju nuk keni as samovar për të qenë. Ju lutem shumë, rrini në shtëpinë tonë. Po, po, sot mund të rrim edhe këtu. Çajin do ta pim këtu. Do të bëjmë pamjetin sot. I brava. Unë prisja sa të prynte era dhe nuk u gabova. Era friu, mirgull është më nda dhe unë. Pam, pam dhe... I brava. Tihon Ivanovic. Rosa, Rosa Tegra, unë edhe ti filozofonim rrëth shkaqive të kohës keqe, të mjegullës të stuive, kursa i vrau. Gabova, Vladimirinic, gabova. I bukur gjatë arqen adolesot, mare burë, natur grave. A, më i plakë shio punën të atje.
Po ju vladimirisim duke se kote fund s'pa merni ma me gja. Vërtet, ashtu kujtoni? Jo, ashtu mu duke atje. No, shta edhe keni drejt shoku qutnë. Unë sot isha një gjahtar shumë i keq, por kurse ju e jeni zoti, por ju s'jeni gjahtar. Vladimir Ilich, mos u mbeti qefi? Sigurisht që mbeti qefi. Cili është ai gjahtar që si mbetet qefi? Era u vonuan fush dhe i gnjev gjahtar të vjetër. Rosa, rosa të bukura. I fshini, të mos u arrembej masja, i fshini. Po, vërtet kam banë. Dresit. Vladimir Ilich, tani s'mund bëjmë asgjë. Është ngritur i gjithë fshati në kamp. Me që është kështu, atëherë le të shkojmë edhe ne. E lajmëroj gjithë fshatin për ardhjen time. Shoku Chudnov. Urdoni. Këta bolshevikët s'len të rosh rahat njërë. S'len, Vladimir Ilich, s'len. Dhe djalli e din qëfar do të trillojnë për nesër. Mirë thori, Vladimir Ilich. Duhet shqetsohemi, shoku Chudnov, dhe t'i shqetsojmë edhe tjertë, se për ndryshe mire min qafë në hanë. Eja një qkojmë, o shokë, se nga gëzimi i mathaj do të fluturoj me gjithë kambanë. Qkojmë. Se shumë marsin me dëlbi, atëre po. Në qofë se nuk e shumë, atëre jo. Jepi një cigare plakës o varfër, mërë kavalier. Faleminderit, mërë kavalier i ri. Vladimir Ilich. Sasha. Si kështu? Vetë paroje. Shst, unë i ka vetë nga rojet. Si këtë? A, këte gjesu a them dot. Ky është sekreti një konspiratorit vjetër. Neve kishim një mledhje shumë gjatë edhe unë u fsheha që të mund shetis një copër. Lash sahatin, Mitruez. Ardhja ime këtu është si të thuash deri diku e lishme. Po ju pse keni ardhur vetëm këtu në mesnatës? Po numëroni vjet? Keni të drejtë, Vladimir Ilich. Po numëroja vjet. Keni rënë dashuri shokur Ribakov? Nuk kam si ta mojë, Vladimir Ilich. Kam rënë në dashuri. E janë që ti si mbashu. Një kohë mizore të të mërshme. Dhe tani duket si kur njëri ju s'ka nga që të merret me dashuri. Por ju dashuroni. Dashuroni me gjithë zemër, me qenë si ura rastit dashuroni. Vetëm duhet u jap një këshill. Mos u mundoni të dashuroni si pas stilit ri. Dashuroni ashtu
si që dashuroni njërzia njëherë dhe një kohë, shoku Ripakov. Unë kam dëgjuar rreth të në mardhanjeve të reja të dashurisë. Tani për dhe shemtimit dhe paturpsis morale, s'ka asgjë tjetër në te. Kini të drejt, Vladimir Iliç. Kjo është paturpsi, e kam parë me sytë mi. E bukur është dashuria. Një mjenjë e çuditshme. Po, Vladimir Iliç. Një mjenjë e çuditshme. Pam edhe pa në thëmë ti, e njojim dhe heshtë, ndaj duhet t'jesht mi kujtetës. Tu në gjatë jetër një shumë, ju lutëm, sa është ora? Na bëj pak dritë. Tre pajnë cerek. Ju falim derit. Më parë bini në orët e Kremlinit. Ndërsa ta shti heshtin. Shumë keq. Orët e Kremlinit s'duhet heshtin kur. Sasha, kërkoj një saqin. Si pas me i timi tim, tu duhet një mjeshtër i tili cilit ketë haber nga mekanizmi i vjetër. Do t'a gjejmë, Vladimir Iliç. Esh zor t'a gjejmë, esh zor. Shumë mjeshtra ju përveshen kësaj pune, mirë po zbën do t'gje. Nuk është e pa mundur të mos gjejmë një mjeshtër të tili, Vladimir Iliç. Mirë. Qëndëroni një copë herë me klasën punëtore, shoku Lenin, bisedoni me ne. Mirë, shok. Kemi shakaxhi. Po, keni kohë për të bërë shaka? Po, pse të të shfrojmë i kapitalizmin e tërmuam? Se mos u ngopë që e tërmove kapitalizm. Tani, do të fillojmë të ndërtojmë socializm. A dini se si ndërtojt? Po, në botë ka shumë njerës të mirë, dikush do të e thotë. Po, në botë ka shumë njerës të mirë. Por ju s'duhet t'u besoni gjithve. Do t'i zgjedhim, shoku Lenin, do t'i zgjedhim. A ti që do t'i besoni ju, do t'i besojmë edhe ne. Pse? A mos vallë Lenini nuk është gabuar në të zgjedhurit e njerëzvet? Është gabuar, shok, është gabuar. E po ja që ne nuk u gabuam kur zgjodhëm Lenin. Të dërmosh kapitalizmin është shumë me letë se sa të nërtosh socializmin. Tëtë, Vladimir Iliç. Neve e fillojnë paret këtë punë shok, dhe s'kemi se nga kushtë të mësojmë. Përveç kësaj, ne tani për tani, jemi shumë të varfëruar. E, ashtu është, vërtet, nuk e qëtu. Jemi varfëruar shumë. Duhet të nërtojmë shok. Mirë për ne, as kush nuk do të në ndimoj. E që nuk mund të bëj pushteti sovjetik, shoku Lenin. Të gjitha mund të bëj. Po ja, njerëzit e Biblës donin të ndërtoni një kullë gjerë në qilë në qytetin e Babilonit. Po ja që nuk e ndërtuon do të. Për që arsye e theme vetën time? Êshtë i disa shkruajnë për arsye të trazimit të gjuhrave. Po nuk është ashtu jo. Unë dhem për arsye sepse atëherë nuk ishte pushtet sovjetik, prandaj. Drejqë. Pasha ka u athem, Vladimir Iliç, që pushteti sovjetik më është i zotit të përishtë të dojë. Më thoni, pse keni kaq besim në fuqinë e pushtetit sovjet? Po ja t'ju jap një shembull, po keni ngjetë që ndroni. Kam. Ja ku keni përpara jush tre veta. Jemi punëtor tramvaj të Moskës, punëtor të turnit të natës, proletariat. E pra nuk jemi as shitor, as mëkatar, por popull. Në që pushtet tjetër neve do të punonim tërë natën e natës për një copë bukë të shkëret. Asë një pushtet tjetër, shoku Lenin, asë një pushtet tjetër. Ja, neve tani do shkojmë të flenë, po do ngrihemi përsëri se do saldojmë. Ja, për këtë arsye unë kam besim në pushtetin e sovjetëve, shoku Lenin. Folën sa folën, mjaft e zjatën, ikim bashkë. Na falni, shoku Lenin. Natën e mirë, shoku Lenin.
Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë, shok. Natën e mirë. Natën e mirë. A e do një popullin tonë, shoku Ribakov? Sigurisht që e dua, Vladimir Iliç. Jetoni me te, se atëherë do t'a do një më shumë. Sikur Tolstoj, të mos kishë nxjerë doktrinën e ti që quhet Tolstojizmi, as njeri tjetër s'do t'na e paraqiste do të Rusin më mirë saj. Po ja që plaku punëtorët nuk i kuptoj dot. Si kuptoj? Nuk kam qef që kojnë shtëpi. Ju keni rënë dashuri, po unë se s'kam qef që kojnë shtëpi. Nuk e dini? Ja, do t'u a them një sekret. Unë nga në njëherë e ndëroj. Dalë shetis vetëm dhe rije përftëroj gjerat mbrekullushme. Jo. Ne nuk do të nërtojmë një kullë gjirë në qilë, por me popullin ton, njëri ju mund guzoj, mund të nëroj. Kush është atje? Unë jam. Më falni, kush jeni ju? Lypse. Jep një diqka, zotëni, jep një diqka plakës, një të hajë. Sasha, kërkoni mos keni në i gje me veti. Nuk kam asgjë, Vladimir Iliç. Asum, s'kam. Më falni, ju lutëm. Baki dhe palto me kadife. Ju i qënë ke më të këputur së sa lypsi. Hajde, më gjyshe, shkon shpita është ti, hajde. Unë natëm punoj, nuk fle. Shkojnë për stacionet e trenit, në për kafe. Pse, pune që uoni këte që bëni ju? Po, pun. Puna ime nuk është as pak me keqe se shdo pun tjetër. Ta shti të gjithë janë si qenë të rritur. Nga ti për shambull. Duke është si njeri punës intelektuale, po ke kafshuar gjësot? Gjitë me thënë kafshuar. Dua të them, ke ngran gjësot? Vladimir Iliç, shkoj më mirë. Pritni. Po, para revolucionit, me se merësht? Lypse isha dhe atere. Atere pse zemrojni? Ju e s'keni humbur asgjë? Jo, mora miku imi dashur. Klasa ju në lypsave. Ka humbur shumë. Përse ka humbur shumë, klasa ju e lyksave? Para revolucionit, unë i kesha si e marë, por në bankë kisha 3500 flori. Dhe ku i kishit gjetur ato? Kisha mështerin të mitë për ershëm. Unë nuk shkonja me njerës do si do për vetëm me trektar të pasur. Po tani, që për fitim kam? Kush në e pneve që ta am? Lenini gjithë rusin e bëri rushe kumbula. Edhe vetë tonë se jeton si mos më keqja t'jen kreblin. Edhe vetë jeton keq, edhe të tjerët nuk i lejon që t'jetoj. Hajde, shkojnë në punë t'uaj, edhe unë do shkojnë punën t'ime. Plak e poshte, Vladimir Iliç. Jo, shoku Ribakov. Çështja nuk qëndron tek ajo plak, por ajo në diçka ka drejt. Si kur të nxiteshim lartë me një aparat ajror, do të shifshim se për poshtë rihet një tokë e zezë si shkretir. Si e shkatruar Rusia Sovjetike sot. Fshati është kthyer në kohën e fillimit të shekullit 19
në kohën e kandilit, në uzinat e Uralit, në Zlatos, për shemull, njerëzit janë mësuar t'i ven lëvizje maqinat duke i rotulluar me dorë, Dombasi është i gjithë i mbytur nui nga bjelogardistët. A ti një të nëroni, shokur i pako? Unë të nëroj, Vladimir Ilish? Duhet të nëruar, shokur i pako. Duhet të nëruar. Por a ka drejt bolsheviku, marxisti që të nëroj, si pas me i timi tim a e ka këtë drejt, edhe a i duhet të nëroj në qohë se e kupton enrën si një nevojt rritjes detyrave të reja, të partisti, të popullit ti. Përveç kësaj, Sasha Rybakov, nuk duhet patur frik nga mos pajtimi që ekziston në mes të enrës dhe të realitetit, në qofë se ti shikon me besim në enrën tënde, në qofë se ti e veshtron jetën me vëmendje dhe punon me gjithë zemër, me shpirt në rëdhem për të vënë jetë enrët e tua. Që në vitin 1910 në partijnë tonë, e në ronim për të ardhme në Rusis dhe në tonim planet elektrifikimit sajë. Ne duhet aksojnë nga që rrët. Të bëjmë ekonomi të madhe në gjdo gjë, tjetojmë në varfri, në vishtërsi, por ne duhet të avem një jetë planin elektrifikimit vendit, për nëryshës është e mundër, neve do të në hanë, do të në mbysin, do të në shtypin, do të bijim në sklavrinë për heqë. Do të bëjmë do të ne elektrifikimin e Rusis. Vladimir Ilich, ju vështroni mira vjetë largë. Që mund të them unë, Vladimir Ilich? Dhe popullin tonë, njeriu mund të nëroj, mund të guxoj. Masha, kam faj, po prit pa të në shpjegojmi. Mjaft, Rybakov, unë i di të gjitha manevrat e tua. Ky stil i ciklopit mund të më mërzit. E, po mirë, pra unë jam ciklop, po ju kush jeni? Asu nuk e di cila jam për ty. Kam menduar shumë për këtë gjë. Që ditën që kanë marrë vesh për ty në shpinë tonë, unë e kam humbur qetësinë. Si do qoftë, në dashë kupto, në dashë mos kupto, po duhet ta dish se vendin e shpresës në zemrën time tani e ka zënë dëshpërimi. Unë prita ndihmën tënde dhe mbrëm nuk kam mbyllur sy tër natën. Kurse ti as do t'ja dish fare. Punë e madhe, takimi me zonjushe. Po ja që dhe zonjusha është përullur, ajo vetë thirin takim. Masha, po ti nuk më leqi të flasë, moj Masha. Unë të flasë dhe ti s'kupton asgjë. Po mirë, të rënqovë se jam koktrash, kotë që t'bisodosh me mua. Pse nuk erdhe në takim? Po si se erdhe, moj Masha, kur më ke këtu pranxanëm? Po ti duhet a kuptosh se kë nuk është një takim i thjeshtë. A ti në shtëpish babaj, ti duhet shkosh, të paracitesh, të bisedosh me të. A i shtit mershëm, mund të të dëboj dhe atere merë fund çdo gjë. Po mirë, dhe unë nuk shkoj. Çkërkon të thuash? Po nuk shkoj dhe pikja. Pa shiko, me ty njeriu s'mund këtë frikë. Për ty çdo gjë është e lehtë e bukur, ty asgjë s'të tërheq nga prapa dhe s'të pengon udhën tënde. Po nuk ti thash të gjitha ato që duhet të them për baban tim. Për inat të gjithëve ai shet shkrepse. Inxhinier Zabelini bredh nëpër Moskë dhe shet shkrepse. Po çfarë njeriu i çuditshëm? Po unë dua se e kam baba, e dua shumë. Edhe ti do ta doje, po ta njeh ashtu siç e njeh unë. Po nëse është puna kështu me Masha, le ta sillim bashkë në rrugë të drejtë. Po këtu është e keqja, është shumë e vështirë të pranoj këshilla. Ai mund të shajë, të fyjë, të dëboj. E di ke bërë shumë mirë që nuk e ardhur. Po kam 3 ditë që bredh poshtë lart për të gjetur Saçin, moj Masha. Ashtu ë? E gjetë edhe arsyen. Por ty do të ishte më mirë të mendoje diçka tjetër. Ti kishe vetëm një merak të ndrejqore, ë? Shumë e drejtë, Masha, vetëm një merak. Faleminderit, Rybakov. Masha, po kote ke që zëmërohesh me mua, moj Masha. Po duhet më kuptosh, moj Masha, se më kishin porositur të gjeja një mjeshtër Saçi që të rregullonte orët e Kremlinit. Po mirë, ne të gjithë duhet ta dim këtë gjë. Ja, unë nuk di asgjë për shembull. Po nuk di asgjë, po ja që u zëmërove. E pse të zëmërohesh? E mirë, mirë, por ndrysin, a e gjete? E gjetë. E gjetë, po sa kam vuajtur gjersa e gjetë, po. Ulu, Masha, ulu. Kushdo që dëgjonte, se cilin sa atë kishte për të ndrejtur, kishte frikë. Një Saçi mjeshtër me kësul, unë në tokë dhe tha, nuk vi edhe sikur të më vrasësh. Kam bregur që nga Korea marin e gjerë në presnjë, dhe më në fund të gjeta Saçin që kërkoja. Po nuk e di, moj Masha, kam frikë, jam shumë i shqetësuar. Po pse? Po sepse nuk i thash se cilin sa atë duhet të ndrejtë.
Ai kujton se ka për të ndrejti unë sa dore. Kurse atje në kull ka pesha dhe ekure që peshojnë gati 100 put. Moj dhe masha, moj masha. Sikur të di e sa i tronditur që jam. Natën. Rastisht kur gjithë Moska ka rënë në gjumë, takova Iliçin. Eci se i çuditur me veten time. Nuk e ndjeja veten as pak mirë. Më duke si kur lutëroja diku lartë për pare, e ti kësë kishë mas njeri. A i nuk isha as pak unë, por Lenini. Tani e di për gjithë jetën se ka njerës për të cilët as gjithë është larkë. As gjithë që është mershme dhe as gjithë është dishme. Sasha, i dashurim, me ty njeri u e ndirë vetën të lehtësuar. Nuk e di për qarësuje, po e gjithë drama ime është dukur njerë e mirë. Po, atë kujtoj se sot është shtunë. Po. Ne presim të na vish në shtëpi, do të vish? Po me dojmë mos. Po sikur të të vërsulet babaja, do të vish shpërgjigje ti. Po do të di. Për shparën të vërsula dhe ti e humbe fare të rruan. Po e humba se tim ke bërsus, prandaj. Ashtu, o? Po të dua, moj Masha. Natën të shkrua letra, po në mëngjes i grisi bëjt copa copa të gjitha. Po mos i gris mi dërgo. Po nuk gjej dot fjalë për të shprehur atë që ndjej. Mendjen e kam tek dashuria. E ndjej se të dua me gjithë shpirt. Kupton apo jo, me gjithë shpirt. Nuk e di, nuk gjej dot fjalë për të shprehur atë që ndjej të gjitha. Ja ku i shpreh. Besoj se kjo më mjafton. Sot të më besoj shumë të i për nga ditë të tjera, për që arsua asun se di. Po ka ardhur kohë të shkoj në shtëpi. Masha, do të më lejosh të për cilë? Me gjithë qefë, Sasha, po kam frikë mos a shef babaj. E qëfar është kë babaj? Mos është një kala që nuk meret? Prit, prit, pa e shef veti se si është. O, ule të bëjtë që të dojë, nuk duhet me ndojme. Fut ma kraun. Merci. Mos tu e ashtu ripako. Duhet t'i është gjithmonë ashtu si qje, pa mersi. Me gjithë qef. Do t'jem gjithmonë ashtu si që jam. Anton Ivanić po bëj dita ditës më i padurushëm. Dje pash se si shau një prift dhe mbrëm më vjen turp të them, por u zume i zotrit i njohur. Nga shtëpi u zuna, apo në sy të botës? Pranë teatrit Mali, në ora 7 të mbrëmjes. Kush e mundi shokun? Sigurisht që Anton Ivanić e mundi kundështarin, por njeri u çuditet kur mendon se për qarësue u zunë. Ky zotri ishte në urdhrat e Anton Ivaniçit. Dhe dje duke dal nga teatri nuk u sol mirë me të. Ai i ra lehtë mbi sup dhe i foli me një ton arrogant. A është bolshevik ky zotni? Bolshevik s'është, por simpatizues i bolshevikëve. Anton Ivaniç e rrezikon veten të burgosët nga Çeka. E kush s'është burgosur tani? Të gjithë janë burgosë. Por ti jam asnjë burgos. S'jam burgos. Do të mburgosit. Po shumë ne ke besuar Perëndin, të paktën këtu ti mos më frikso. Kurse unë rrije vështroj Anton Ivaniçin dhe bëj gati boqet me ndresa. Po filloj të besoj se dhe atë do të arestojnë. Anton Ivaniç, gjendjen e ti shpirtërore shpreh në mënyrë emocionale dhe askush nuk burgos për emocionet. Por ai jam arrau zotnin që simpatizon të bolsheviket e ky është terror? Në çdo regjim të thyen hundët në qofë se kjo është një gjë domosdoshme. Ah! Antonin do t'a burgosin. Ah! Kë? Pa gjithë mos ka fosë Zabelini bënd të rekin duke shqitur shkrepse. Mas pa mdejni se bolsheviket janë idiot dhe s'kuptojnë asgjë. Kurse vëllut ka ynë, ka filluar të bëhet futurist. Ta në gjithë ditën e ditës lëzëm diçka të të mershme. Re në pantalona. Qfar? Re në pantalona? A është e mundur një poem e tjilë? Oh, ajo thot që të gjithve se kjo është një poem e mrekullueshme, të them të drejtën. Nuk jam në gjendje të tregoj se qfar përmban kjo poem, po ati autori duke folur në vetën e parë i propozon gruas gjërat pa mundra. Po Pushkini, a nuk i ka propozuar? Edhe i ka propozuar. Pushkini i ka propozuar në kuadrin e mirësjeljes mondane, kurse Majakovski, pa piktakti. E të bëhet futurist, dhe vëllot ka prapë se prapë bukën do të asiguroj.
A japin bolshevikët triska për vjesha. E, edhe unë nuk e di nja këtë gjë, po e vërtet është se japin. Japin? Japin. Antonin do ta burgosin. Oh! Dimitri Dimitrevich, as për kushurin s'është mirë të ndilë një zi. Ky njëri të kaldatë, moralisht është më kej se inkuizitori. Qetësot. Të gjithëve u thasë do të vritën dhe do të burgosin. Qetësot, të lutem, qetësot. Kush është? A, Mashenka? A. Punove gjirë tani? Po, punova. Shko të hashtë darkë. Nuk më hajët. Ke një qere të vrarë. Duhet hashtë që ta marrë shvete. Sështë nevoja, ha më bojë. Ku punoni, Masha? Në Pomgolli. Pomgoll? Që është kjoj Pomgoll? U vim në ndim të uriturve. Thonë, se kemi mirë punët, apo jo? Për kundrazi, shumë keq. Uria po përhape si përmbytje, përbotshme. Ha! Ja përbotshme! Pa ne gjithë Rusin! Në vendet e tjera ushqin kafshet me bukte bardhë, kurse ne këtu po vdesim nga uria. Egzagjerova? Egzagjerova? Na falë, Antoni Vani, që jemi ullu në kabinetin tënë. Këtu është më ngroftë. E shoh. Ishtë kabinet për rrugët qilarë. Përse po bisedonit? E përse mund bisedoj njëri ju tani? Për urin, tekjet, arrestimet. Ja, këto janë temat e ditës atë. E gërshirat, shtin dorë anien e qytetruar. E pastaj, anien duhet disht të drejtosh. Kurse ata nuk janë të zotë. Thonë se do të ndërtojnë socializmin, por asë njëri nuk din nga tja fillë. A dini ju, Dimitri Dimitrevich? As di, vas duat di gjeriq. Nërsa unë kur isha i ri fluturonja në hëne. Sigurisht, në mënyrë teorike duke e nëruar. Kur jasë që vajza ime për bolshevikët, është gati të hullet edhe në zjarë. E gjithë simpatia saj nuk është me mene, por ka kaluar nga anat tjetër. Neve për të jemi kundër revolucioni. Bourbon! Kërkom familjen e Zabelinit. Një marinar? Për çpun ka ardhur marinari këtu? Akoma se ke marrë vesh se për çpun vin marinari këtu? Qetëso, ju lutem. Ai sigurisht nuk është marinar. Po pse qore jam unë? Marinar dhe i armatosur bile. Unë s'kam asnjë dokument me vete. Ju lutëm, në lejoni që të dalim te i nga ana guzhinës bashkë me gruan. Unë kam frikë të dalë. Marinarët më të në kapin dhe të në kozojnë se kemi dashur të ratisemi. Qeso, qesoni ju lutëm. Ai sigurisht është marinar, por në një kuptim tjetër. Qpret, shkosin. Thank you.
Ivanić. Qështë kjo? Ka shumë të ngjartë këtë ardhur kavaljeri vajzëson. A i vishet si heroi i Avrorës. Po pse ke lejuar ti Anton Ivanić që heroi të Avrorës bëhen kavaljerë të vajzësate? Po ti më rëkushe im dashur. Përse një minut ma pardeshe të uamat një kemve nga shtëpia ime? Unë t'ja mas një kemve? Po ti, t'ua mas një kemve. Kurse pak kohë në parë, juve nuk do t'pranonit kurse si të rëtisë shqitni këtë mënyrë nga shtëpia Zabelinve. Ne duhet t'qaj, kurse ti i rënizan. Se nuk vazhdove. Patë frikë se na quaj të zotri faqe këti djaloshi. Të besoj unë si duhet të thuash. Po të thuash shok, edhe miku ytë nuk do të preket. Ju kam thënë se babaj bën gjithmonë shakara me mua. Ky është miku im. Aleksandr Mihajlovic Ribakov. A i ka luftuar dhe ka parë shumë gjëra interesante. Gëzohem shumë. Nuk kuptoj se që jeni. Marinar apo civil? Isha marinar, por kam luftuar në tokë. Tani jam shmobilizuar. Përse mbani rroba marinari? Neve kujtum se ju kishë të ardhë për kontrol. Ah, juve keni arësimik? Se për kontrol? Mua s'më shkon kur ndërmën se të kun vinë për kontrol. Kuptot dhe vetiu se ju keni fitu kontinentën. Kemi akoma punë sa ta fitojmë të gjithë. E kur do ta fitoni të gjithë? Sigurisht në socializm. Në gjithë vitë. Falni, po këtë gjë nuk mund t'ua them. A, nuk donit na tregoni sekretin t'u. Jo se nuk dua, po nuk di. Aleksandr Mihajlovic, uluni ju lutem. Ja ku e keni tavlën. Dëshironi të shikoni albumin e fotografive të familjes? Pse jepni albumin e familjes, aty ka njerëz të mërzitshëm. Urdhroni e shikoni. Këtu? Ka pamjen nga t'Italisë. Roma, Roma, Vezuvi, Koloseo. Zotri. A keni qenë brigjet e Italis? Jo, përveç Baltikut s'kam parë asgjë. A keni hyrë në partinë komunistëve, zotëri? Kam hyrë, pse? Do të dishroja të di se qëfar mund të mendoj komunisti kur nëllet në mes tonë. Po shka këtu për të menduar? Këtu s'ka asgjë për të menduar? Sigurisht që s'ka asgjë për të menduar. Neve për ju jemi bërgjes dhe maskarej. Por këta bërgjes, për tër jetën e tyre kanë punuar si skrevërit. Kapitalizmi për punën tonë në dha konfortet mira tira me turinat e cilave i shikoni këtu në kabinetin tim. Po komunizmi? Komunizmi mund të mjap një 16 kg qorp qenjsh! Qorp qenjsh! Jam gati të pranoj edhe këte gjellë kafshë shpijake, por ja që asë këtes janë të zotë ma japin. Kam betur pa punë zotëri. Shoqëria re tani më nuk ka nevojë për mua,
sepse unë ditë projektoj dhe të ndërtoj centrale elektriku, cina tani po i mbyllim. Po i mbyllim sepse nuk kemi nevoj për elektrik. Energjia elektrike po të zëvëndsohet prej buajve, dhe unë si Prometeu u japë zjarë njerëzve tek porta i verit duke shitur shkrepë. Dhe ty si Prometeu do të arrestojnë për këtë gjë. Po ju, që thoni, zotri? Asun nuk e di për qarë syë si ju kanë arrestuar deri tani. Dëgjoni. Ja telefoni, raportoni. Ata nuk ka nevoj për udhëzimet e mija. Por çështja s'qëndron këtu. Ju jeni zëmëruar me ne dhe më kotë. Të kisha qenë në vendin tuaj, do kisha filluar me kohë nga puna. Këtu nuk ka njeri tuaj. Dhe ja ku po ju a them, se ju nuk jeni Prometeu, por vetëm e vetëm një sabotator. Si? Pa shikojer. Këtë djelash vjen për të pare në herë në shtëpi time dhe që ditet se si nuk më kanë arrestuar gjerëm tani. Më quan dreqë që e di se qëfarë dhe asë që i behet vonë. Qënë këta njërës që futën në shtëpi time? Edhe volot ka ju, pikërish kështu, thot. A ishtë do t'i të me quen borgjezi vëllikur, duroj shtëbej. Volot ka është djal juaj, po këkush është? A keni të pakten edhe i den në dvogull të mirë sjedhje, sotri. Punë e çuditshme. Për regjimin sovjetik ju nuk folet në mënyrë të sjellshme. Kurse unë nuk kam kursyer asjetën për këtë regjim. Nuk përtita. Nuk u gjindosa. Thash vetëm e vetëm se ishi sabotator. Ju thash të vërtetën? Gjepura! Të vërtetën u a thash unë dhe jo ju. Nuk është të vërtet se kam mbetur pa punë? Nuk është të vërtet. Nuk është të vërtet se më keni flakur jashtë si shkarpat vjetër? Nuk është të vërtet. Atëherë dini çfarë? Për jashtë! Nuk ju kam njohur. Asë që duhet ju njohë. Por unë nuk dajë. Harrova se mund të më sekvestronit edhe shtëpinë. Unë nuk kam ardhur këtu për sekvestrim. Mirë. Atëherë rini ju, se po dalëm. Dhe unë nuk ju lë. Më vjen të qeshtin ato se në këtë mënyrë. Po, si pas mendimit tim, ju jeni njëri jegër. Si? Jegër? Po, jegër. Dhe ju keni artë më zbutni. Po, t'ju zbus. Zotri, pa shikoni njëherë, ky më shtroj me qibrin e ti naiv. Pa shikoni, pa shikoni se qfar pa to kuqesh ka ardhur të më mësoj. Zoti misionar, po ju dëgjoj. Flisni. Ka ardhur kryetari komitetit. Vetëm? Jo, vetëm, me njëri dhe është ti pri zëmëruar. Jo, vetëm? A mund të hyni? Mund të hyni, mund të hyni. Qytetarë Zambelin, kemi ardhur personalisht për ju. Kam kohë që po ju pres. Në është të mundur mos më. Jam pregatitur me kohë. Automobili ju pret për jashtë. Një minutë. Që gruaja ju kaftuar në një kohë të papërshtatshme.
mirë, më i grua. Vetëm në shtëpi. Masha! A e dinit ju se baba ndo të arrestonit? Unë nuk di asgjë, Masha. Po për mendimin tim, kësë është arrest. Masha! Këtu inxhinjeri Sabielin, lajmëroni dhe ekspertin ton, inxhinjer Glagolievin. E keni këtu pranë, mërtesën e këshillit komisarëve të popullit. Si urdhon. Inxhinjeri Sabielin? Po. Anton Ivanić? Po. Tu në gjatë jetani? Tu në gjatë jetani. Ullin ju. Ulim. Atëhere, si do t'ja bëjmë, do t'punojmë, apor do t'sabotojmë? Nuk më mirë të më mjës që problemet e mija personale t'u interesonin të tjerëve. Po ja që ju interesojnë. Neve deshim të këshiloshim me ju për një problem me shumë rëndësi. Nuk din se mund të kenë rëndësi këshilat e mija. Të kush kërkonit keni dyshim, të këne apër në vetën të uaj? Ka do kohë që askush nuk kërkon këshila nga unë. Do me thënë se njerëzit mërëshin me punë tjera, si me dhoni ju. Po vërtet, njerëzit mërëshin me punërat tjera. Dhe tani ka ardhur koha që neve kemi nevoj për këshila.